السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين في كل مكان يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Falenderojmë Allahun Azza wa Jall, atë e falenderojmë prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet ja përcjelli Muhammedi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, familjes e tij të ndershme, shokëve të tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër, ju përshëndesim edhe një herë me fjalën më të bukur: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah taala sonte do të jemi në hijen e disa fjalëve përkujtuese mbi temën ummeti mes dëshpërimit dhe shpresës. Ku ne inshallah kjo temë është e gatë. Në inshallah taala sonte në pika të shkurtra do të njoftohemi mbi pikën e dëshpërimit për shkak gjendjes së cilët o të e kaluar ummeti si tërësi. Nuk ka dyshim të nderuar vëllezër se Allahu Azza wa Jall në Kur'anin e Kerim, këshillave të Allahut Azza wa Jall, ku ne nëse i marrëmi këto nuk do ta humbmi udhën. Nuk do ta humbmi udhën në gjitha sferat e udhëtimit tonë në këtë dunjë. Kayfa yanzuru al-Islamu li halati al-ya's wa halati al-amal? Si e shikon Islami gjendjen e dëshpërimit dhe gjendjen e shpresës? Wama dawruna nahnu fi at-ta'amul ma'a tarafay hadhihi al-mu'adala? Edhe na do t'i qasmi në këtë prizmë, pra në prizmin e Islamit, a thu vallë si shikohen të digjera. Nuk ka dyshim se kur dobësohet dëshira dhe vullnetit njëjtën kohë ta humb fuqinë e saj, më të vërtetët nefsi pasaj të nharë, pra humb fuqinë që të përballohet me problematikat e jetës, e humb fuqinë e tij. Fa inna qissat al-ya's wal-amal laysa mujarrad qissat tattasilu bil-halati an-nafsiyya lil-insan. Por sa i përket dëshpërimit dhe shpresës, nuk kanë të dyja të bojnë vetëm me gjendjen psikike të njeriut. Por Allah Azza wa Jall na i tregoi se këto dy gjëra kanë bojnë edhe me imanin dhe jo imanin. Këto janë të lidhura ngushtë me besimin e besimtarit të nderuar. Fa an takuna al-insan alladhi ya'ishu al-amal fi 'aqlika wa qalbika yusawi an takuna mu'minan. Ai besimtari i cili ka shpresë në zemrën e tij dhe në të menduarit e tij, sado që gjendja e tij është e rënduar, ai pra kjo thot barazohet se ka iman në zemrën e tij. Wa an takuna al-insanu ya'is yusawi an takuna kafiran i'adhan billah. Ndërsa nëse një njeri ka plon thot dëshpërimi, dëshpërimi pa humbje e shpresës plotësisht për jetë. Tamam? Thot kjo është një rrugë shumë e afërt për me dalë në mosbesim, i'adhan billah. وليس من الضروري أن يكون الإيمان والكفر بشكل مباشر، فقد يكون بشكل غير مباشر. Nuk është patjetër që dëshpërimi aputon ta nxjerrë njeriun më një herë nga Islami, por thotë është rrugë e cila çon deri aty. واليأس والأمل قد ينطلقان بالنسبة للإنسان الذي عاش المعاصي وأحاطت به ذنوبه، وقد تحصل للإنسان الذي يعيش حركة حياته بكل طموحاته وبكل حركتها وفي كل مشاكلها في مرحلة الأولى.
Edhe na mujmë me bon thot një pyetje, edhe thojmë pse Allahu Azza wa Jall thot e ka lidh kufrin dhe imanin me dëshpërimin dhe shpresën. Përgjigjen e kemi shumë të lehtë, thojmë për shkak se dëshpërimi do të thot ti me mohue kudretin e Allahu Jalla fi ula. Yadun billah. Njeriu kur vjen një gjendje dëshpëruese, tamam, ai në zemrën e tij faktikisht ju është zbraz nga të besuarit e fuqisë së Allahut Azza wa Jall. Pra i ka la durt jo vetëm nga krijesat, po edhe nga krijuesi absolut Allahu Jalla fi ula. Që shka mundësi një njeriu me hum shpresën deri në këtë shkallë, ndërsa duke e ditë se mbikëqyrësi i tij është Allahu, fuqi plot i cili është i plot fuqishëm për çdo gjë dhe në çdo kohë. Që shka mundësi një njeri me ardhur deri te dëshpërimi i tij i plot, kur e din se Allahu është huwa Razzaq, ai është furnizuesi. Ai është i cili ndryshon gjendjen prej një gjendje në gjendje tjetër. Për ata ne vim në rezultate dhe thomë se ai i cili ka arrit që ta humb shpresën e plot dhe ka zbra zemrën e tij nga çdo shpresë derisa edhe ndaj krijuesit të tij, kjo atëherë vetëm se yadhan billah, pra ka mohue pra kudretin dhe fuqinë e Allahu Jalla fi ula. Sa Allahu Jalla Jalaluhu është ai i cili ja ndryshon gjendjen, është ai i cili pra e furnizon, është ai i cili jep, është ai i cili e fal. Është ai i cili e fal. Dhe na e dim se kjo është edhe njëra nga 6 kushtet e imanit, dhe besuarit në kaderin e Allahu Jalla fi ula, në khairin dhe sherrin. Se çdo sen është e krijuar dhe është nga Allahu Jalla fi ula me urtësinë e tij, vjen akuton tek robrit dhe krijesat e tij. Subhanahu wa taala. Çdo sen të nderuar nuk del jashtë krijimtarisë e Allahu Jalla Jalalu. Jashtë robrimit të Allahu Jalla fi ula. Nuk ka sen që ekziston në botën tonë që Allah ka kriju dhe jashtë asaj vetëm se është e Allah dhe ndorën e tij subhanahu wa taala. Edhe ti je njëri nga ai. Edhe ne si shoqëri jemi nga ata, edhe ne si ummet në njëjtën kohë jemi pra në mbikëqyrjen e Allahu Jalla Jalalu o Jalla Shanu. Ma huwa al-ya'su? Çka është dëshpërimi? Ka thonë, për sa i përket gjuhësisht, ka thonë Ibn Hajeri, al-ya'su diddu ar-raja. Ka thonë e kundërta e shpresës. E kundërta e shpresës. Ndërsa sa i përket aspekti shariatik, al-ya'su qat'u bi anna ash-shay' la yakunu wa huwa diddu ar-raja. Ndërprerja e një gjoje sikur që nuk ekziston më. E cila është ku nuk shpreson më, e kundërta e shpresës. Por ata ka thonë Izz ibn Abdissalam, ka thonë al-ya'su min rahmatillah, ka thonë dëshprimi nga mëshira e Allahut do të thotë istizgharu si'ati rahmetihi azza wa jall, me zvoglu rahmetin e Allahut Jalla Jalalu, wa maghfirati dhe magfiretin e tij. Edhe kjo thot konsiderohet nga mëkatet më të mëdha të Allahut Jalla Jalalu. Nga mëkatet më të mëdha. Ka thënë ar-raghibu wa huwa intifa'u at-tam'. Thot zhdukja e lakmis. Çfarë do të thotë zhdukja e lakmis? Pra mi la dur dhe mi shpërla nga krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Çatëherë kur të arrije njeriu, këtë drejtë që ti lan dur dhe ti ngrit durt nga shpresa prej krijesave të Allahut Jalla Jalaluhu, çatëherë ka arritur të rahatinë e zemrës së tij. Por derisa zemra jote është i lidhur me krijesat e Allahut Jalla Jalaluhu, me njerëzit pra, zemra jote nuk ka më qenë asnjëherë rahat. Apo ma jep, as po ma jep, atë çka e lyp, atë çka kam nevojë. Apo më japin, as po më japin. Apo ma prish punën dikush, as po ma prish punën. Apo ndërhin dikush, as po ndërhin. A mos po dikush as ama i Zoti po arrit me kështu me radh. Pra nuk je rahat. Ndërsa ku të thuash se çdo sen adresa e është Allahu Jalla Jalaluhu, dhe çdo sen çka e ma ka caktuar s'ka kush që e merr,
çat herë qetësohet zemra jote. Edhe kjo është e vërtetë. Ka thonë Ibn Jauzi, al-qat'u ala anna al-matlub la yatahassal li tahaqquqi fawati. Ka thonë, ajo që është ndërprera nga ajo që kërkohet. Çka ajo kërkohet për me arrit njeriu. Çfarë do të thotë kjo? Thotë al-qat'u al-amal fi intisar al-islam wa ahli. Për shembull, na e kena tematikën që muslimanët janë pak a shumë, dhe me thonë pak a shumë të dëshpruar mbi gjendjen e ummetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse nëse e shikojmë një prizëm tjetër, ummeti pejgamberit alayhi salatu wassalam nuk ka qenë thujse asnjëherë me një numër më të madh se sot. Nuk ka qenë asnjëherë me një shtrirje kaq të madhe në përglop se sa sot. Duke i pas parasysh kupton, në për gjithë kontinentet e këtij globi kupton, muslimanët janë më të madhe, më të zgjuar se sa sot. Kjo është me një aspekt prej aspekteve. Mirë, po kjo zgjem dhe kjo shtrirje, dhe ky numër, kjo i bart me vete edhe sfidat. Pse? Një nga sfidat është për shkak se nuk kanë asnjë kokë dhe asnjë çadër, asnjë mbuloj se ku duhet më kthi, asnjë referencë islame. Por ata edhe është njëra nga faktorët e problematikave që shkaktohen dhe shkaktohen në ummet. Dhe e dyta, ndryshueshmëria e klimave dhe mjediseve. Pra në çdo kontinent ka problematikat e veta parsore, ku një kontinent tjetër nuk janë ato parsore, ato janë dytësore e tretësore, kështu më radh. E kjo është ajo aspekti kupton çka kjo ngritje kupton e numrit të madh të islamit dhe zgjimit të saj dhe shtrirjeve në përbot, në njëjtën kohë e ka hapë edhe këtë problematik për ata kupton, ka ardhur meti sot me një shkëlqitje ku çdo njeri ku fuqitë mëdha, dhe më thonë luajnë me mentalitetin e muslimanëve, me fetva çka i për një vend dhe nuk vlen për një vend tjetër. Tamam? E kështu më radh. A ka ardhur el-ya'su, ka ardhur në Kur'anin e Kerim me disa sinonime. Nga njëra prej tyre është el-qunut. El-qunut. Edhe pse kanë thonë dietar disa prej dietarëve se ka njëjtin kuptim me fjalën yes. Humbje shpresës. Mirë, po disa prej tyre kanë thonë se el-qunut është më e gjerë se sa el-yes. El-yes është pjesërisht, për shembull, kur njeriu e humb shpresën nga në aspektin negativ, që Allahu Azza wa Jalla puton nuk po më ngrit një bela, një të keqe, nuk po më furnizon, nuk po më jep fëmijë, e kështu me radhë, nuk po më ndryshon gjendjen, e kështu me radhë. Ndërsa puton el-qunutu e përfshin edhe këtë, e përfshin edhe aspektin pozitiv. E përfshin edhe aspektin pozitiv, pra kur njeriu puton e humb shpresën te Allah Azza wa Jalla, se Allah Azza wa Jalla nuk po më mëshiron, nuk po më mëshiron, nuk po më fal mëkatet, e kështu, nuk po më jep, e kështu më radh. Su'udh-dhann, e dyta ka në Kur'anin e Kerim në kuptimin e mendimit keq për Allahun subhanahu wa taala. Dhe kjo është ndër më e keq se ato të parët. Yadhan billah. Kjo drejt përse drejt e buton mendon keq për Allahun xhalla fi'ula. Ma hukmul yes, cila është dispozita e dëshpërimit në Islam? Nuk ka dyshim se kjo dukuri të nderuar është ndër mëkatimet më të mëdha që i llogarit Islami. Besimtari nuk i takon që ta humb shpresën edhe në punë të dunjos. E jo se ku meta ndaj krijesave të Allahut subhanahu wa taala. E jo se ku meta kupton ndaj krijuesit e tij. Për ata kupton në Islam e shohim në Kur'anin e Kerim se e ka kupton një kërcënim të madh dëshpërimi kupton në Islam. Pse? Se kjo e çon njeriu deri te shkatrimi vetvetes, shkatrimi shoqërisë, edhe mbytja e vetvetes, edhe billah, heqja dorë nga përparimi, nga puna, nga mbajtja e përgjegjësisë, e kështu me radhë. Kanë ardhur në Kur'anin e Kerim, në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, disa hadithe që folin për këtë çështje. Thot Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anna rajulan qala ya Rasulullah, mal kaba'ir? Erdhi njëri te pejgamberi dhe i tha, cilët janë mëkatet e mëdha ja Rasulullah? Tha, el-ishraku billahi wal-iyasu min rauhillah. Thot ti bën shirka Allahut azza wa jall edhe me humb shpresën e mëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Mu dëshpëru, yadhan billah.
Ka thonë Fudal ibn Ubayd an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yus'alu anhum. Për të tre gjëra thot nuk do të më pyet. Rajulun naza'a Allahu ridaahu. Fa inna ridaahu al-kibriya wa izarahu al-'izz. Ka thonë një njeri I cili e ka konkurruar Allahun xhalla xhelal në madhështinë e tij dhe në krenarinë e tij. Iyadhan billah. E ka konkurru, don që ta konkurron Allahun xhalla xhelalu o xhalla shanuhu në krenarinë e tij absolute dhe në madhështinë e Allahut xhalla fi ula. Tha wa rajulun kana fi shak min amri Allah. Dhe një njeri I cili thot ka dyshim në çështjet e Allahut subhanahu wa taala. Qoftë në çështjet e Allahut xhalla fi ula si ekzistencë, qoftë apo në dispozitat dhe në risaletin pra në mesazhin e tij. Wal qunutu min rahmatillah, edhe gjithashtu apo çka? Edhe në ai I cili e humb mëshirën, e humb pra shpresën e mëshirën e Allahut xhalla fi ula. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال الكبائر الإشراك بالله. Për mëkateve të mëdha thot është mi bë shirk Allahut. Wal amnu min makri Allah, edhe mu siguru nga dënimi I Allahut xhalla xhelalu. Mu siguru, pra njeriu bën mëkat, thën urdhat e Allahut xhalla xhelalu, ban zullum njerëzve, edhe çohet edhe flen rahat sikur nuk ndodh kur gjë. Është pra I siguruar. Besimtari kush është I siguruar është munafiku. Ndërsa ka thonë pejgamberi sallallahu se besimtari ka frikë Allahut subhanahu wa taala. Pra mëkati I tij do ka sigur kodër në sinën e tij. Ndërsa munafiku ka qenë do ka sikur një miskoj që e largon me dorën e tij. Yadhan billah. Ka thonë wal amnu min makrillah wal qunutu min rahmatillah. Edhe ai I cili thotë e humb shpresën e mëshirën e Allahut xhalla xhelalu. E humb shpresën në mëshirën e Allahut xhalla fi ula. لهذا جاء التحذير من الوقوع في اليأس. Për ata thot ka ardhur në tekste sheriatit abuton kërcënim për ata cilët bijnë thot në këtë pikë. سواء على الصعيد الفردي أو على الصعيد الجماعي. Qoftë abuton sa I përket si individ apo si shoqëri. Si individ për shembull njeriu sprovohet në diçka, sprovohet në sprovat ndryshme. Edhe çka abuton thot unë që 10 vjet, që 20 vjet, që 15 vjet, që 5 vjet, unë që mundon abuton për shembull abuton me largu, me ngrit këtë sprov, me këtë bela kështu me radhë. I mi marr se bej pat Allah me furnizu me diçka kështu me ndryshu gjendje thot nuk ka. Unë më jam lodh. Tamam, a nuk e din se ti je me mbikëqirin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu xhalla xhelaluhu ta largon atë sprov vetëm atëherë kur ai e din se është mas mirë për ty. A e din se sa krijesa të Allahut azza wa jall nuk I man rrugën e tij dhe të lidhur me Allahun vetëm se sprova. Për ata edhe Allahu xhalla xhelaluhu për disa njerëz dhe me thon urtësia e tij absolute e din se kjo është më e mirë për ty. Dhe kjo më mëshirë për ta. Pra e jashtë mja do këtë azab, e mbrëmshme është mëshirë. Ndërsa është edhe e kundërta ka prej robëve të Allahut xhalla xhelalu që I man rrugën e tij dhe të lidhur me Allahun vetëm se mirëqenie. Ato po I kapin një fokarallok, ato më herë bojnë kufër e yadhan billah. E mëshira e Allahut ban që disa të jenë kështu, disa të jenë kështu. Tu ditë Allahu xhalla xhelalu, tu di llojet e njerëzve janë në mëshirën e Allahut xhalla xhelalu. Për ata dhe hikmeti apo urtësia e të kënaqërit me ata që Allah ta ka saktuar kupton që ndron këtu. Qëndrën bashkë këtu se Allahu është më I dituri për gjendjen time reale. Dhe për të ardhmen time, dhe për ahiretin tim. Përsa I përket apo çështjes personale Allahu xhalla xhelalu, çka tha në Kur'anin e Kerim? Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Thuaj komën ton, tamam? Dhe nuk mund me hap gojen ton vetëm se me mëshirën dhe mundësinë e Allahut xhalla fi ula. Edhe ne jemi krijesat e tilla. Allah ka ditë me na kriju neve si kur me lajket. Edhe mos më na interesu me katimi. Po Allah na ka kriju në esencë të tillë. Për ata dhe ka thonë, nuk ka thonë më I mirë, s'ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më I mirë është ai I cili s'ban mëkate. Po ka thonë më I mirë nga njerëzit është ai I cili thotë ban mëkat dhe pendohet. Ban mëkat? Kur ban mëkat pendohet te Allah subhanahu wa taala. Kur ban mëkat pendohet te Allah subhanahu wa taala. Por ata Allah azza jall po na ligjeron në mënyrën më përgdhel se kanë ati I cili janë stërmbushur me mëkate.
A pshet njeriu sa për buzës është për vetë njeriu. Ha? Për ata cilësia Allahu xhalla xhela është me koni budh dhe i mëshirshëm me njerëzit dhe krijesat e Allahut subhanahu wa taala. Jo i vrasht. S'mundesh ti me kon ma gajur, ma xhelos se Allah, ma i mëshirshëm se Allah për fenë e tij. Selefi subhanallah kur kanë pa një njeri apo kupton, derisa transmetohet, njeri nga selefet prej ulemave duke shku në xhami e ka pa një njeri te pim, në rrugë e përmendte Allahun xhalla xhelalu. E përmendte Allahun subhanahu wa taala, nuk e përbuzi, nuk e fyti, nuk tha subhanallah, elhamdulillah, unë të shku në xhami kimi alkohol, o zoti i madh, mi ardh mu tut. Po çka? Shkoj e mor një gotë ujë dhe ja shpërlajti gojen, tha në ta përmejnë Allahun azza wa jall me gojë të pastër. Jo me alkohol. Jo me alkohol. Para ta në nëshmimi i krijesave të Allahut xhalla xhelaluhu të nderuar është nga mëkatet. Ndaj mëkatet. Edhe kjo është në rrezik i njeri, çka i shef gjithë krijesat e tij si të nënçmuar atë privilegju. Para ta pejgamberi çka na mësoi? Tha ku ta shifni një njeri me tmeta, falendroni Allahun xhalla xhelaluhu me vetët tuaj. Që Allah thoi elhamdulillah, o Zot falendrimi takon ti i cili mua e kupton nuk më ke sprovu sikur e ke sprovu filonin apo halonin. Por sa i përket kupton, por sa i përket ligjerimit të Allahut azza wa jall si shoqëri çka tha? Wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin. Dhe as mos u dëshpronu, as mos u dobësonu. Ha? Ju jeni më të fortit përderisa jeni besimtar. Muslimoni është shkallë fuqia e tij. Ha? Shkallë. Nëse jemi të fuqishëm, elhamdulillah, Allah na ka dhënë gjitha format e fuqisë, na i bojmë tokës dhe njerëzimit, dhe krijesave të tij i bojmë dobi. Nëse jemi duke kaluar me një dobësi kupton materiale, na kthehemi te ajo e cilën na ka dhënë Allah azza wa jall, ju bojmë dobi njerëzve me këshilla dhe ligjërimet e Allahut xhalla xhelal. Ha? Duke i këshilluar ato, duke i përkujtu, duke i thirr në iman. Tamam? Deri sa kupton nëse edhe kjo pra na hiqet i hiqet besimtari dhe i kufizohet, besimtari thot nuk guxon me një vetë një dop tapet. Thot përderisa thot imani thot je është në zemrën tonë, thot ti je më i fortë dhe ti je më i fuqishëm. Tamam? Në gjitha hallet, gjendjet që ekziston, besimtari prapë një vetën i fuqishëm për shkak se derisa je me Allahun, derisa je në ata çka Allahu ka kërkuar dhe është i kënaqur, ti je i fuqishëm. E që ka mundësi në këtë zemër tash me pas dëshpërim? Wallahi dëshpërimi është e kundërta e imanit, jedhen billah. E kundërta e besimit. Nuk mund me ekzistu besimi i tij plot në Allahun edhe dëshpërimi. Dëshpërohet besimtari. Nuk ka mundësi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në këtë ai ka demonstruar në disa raste në jetën e tij. Shiko ti, përgëzimet më të forta që i kanë ardhur umetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe shokëve të tij atko, janë qenë bashkë në gjendjet më të vështira që kanë kaluar. Ha? Para mendoj ishte i rrethum këtë Medinë. Ha? Ishin duke lufta Hendekut që quhet. Ishin duke e ngri Hendekun. Derisa arritën me një guri të madh. Me një guri të madh dhe nuk po mundin me thia të guri. Atë s'ka pasur u thon mina kështu më radh. Apo mjete të mëdha. Këtë me kazë, me dur. Erdhë pejgamberi Allah sallallahu alaihi wasallam edhe ngriti në emrin e Allah xhelle xhelal edhe i mshoi gurit derisa tha u çliru thot Kisra. Herën e ditë u çliru kush? Roma. Edhe u thithët guri. Në çfarë gjendje përgëzoi pejgamberi sa besimtarët? Ha? Në gjendjen më të dobët cilën e kaloshin ato. Derisa dhe ushqim nuk kishin, thot kur o gri që ke Hendeku për me mbrojt kupton Medinën dhe muslimanët, gratë dhe burrat dhe pleqt, muslimanët s'kan pas as çka me ngron. Kjo është kupton kon luftat që besimtarët kupton barkat e tyre i kanë lidhë me guri. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë gjendje besimtar për i ban krenar. Se ne kemi Allahun xhelle fi'ula. Gjithashtu kur boni hijretin prej Mekkës në Medinë apo edhe hynën në shpellë duke u mshef nga mushrikët Quraysh. Dhe kur erdhën te shpella aty çka i tha Abu Bekri tha ja Rasulullah do të na zon.
Tha, ja, Abu Bakr, çka mendon tha për dy kujtreti i tyre është Allahu xhalla xhelalu. Allah me murdhnu me bon hijretin. E po mendon se na jemi të anashkaluar nga syri Allah dhe për kujdes e ti? Na jemi të urdhëruar vetëm një, që na të qëndrojmë festaqim kema umirt. Ti qëndro që shka urdhënu Allahu xhalla xhelalu. Ha? Qetra i takon Allahu xhalla xhelalu. Musa a.s. kur e mor ikin nga faraoni, u largu e mor popën e tij dhe nisi rrugën, u nis me urdhën e Allahut. Allah nuk i ka kallëzuar se unë do ta hapi detin. Merë popullin tanë tha dhe hec. Me përfill urdhën e Allahut xhalla xhelalu. Ku po shkoj? Hec. Shkuan derisa përpara ishte deti, mbrapa ushtria Diana shkodrat. Ha? Derisa disa me iman të dobët tha Musa kuna prune. U shkatrum. Musa a.s. tha, wallahi tha nuk në shkatrumi për derisa na ka urdhënu ai i cili jep kuton e din këtë gjendje që kena ardhur. Allah azza wa jall pra tha mshoj detit edhe u çau detit. E boni zgjidhën Allah subhanahu wa taala. Bane ti atë mundësi njerëzore, atë çka është jashtë njerëzore, sa Allahu është në përkujdesi. Jalla jalalu wa jalla shan. Subhanahu wa taala. Pra ta dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka thotë? Ndër fjalët më të mira është besimtari i mos ku gjendet në vështirësi, është mirë me thon la haula wala quwata illa billah. Pra me pohu me gjumë atë çka e beson. Çfarë më thon kjo? Nuk ka fuqi as ndryshim vetëm se me Allah. Me pohue me gjumë atë çka e beson me zemrën tonë. Apo me besue atë çka e beson. Allah subhanahu wa taala gjithashtu na kallzon abuton në Kur'anin e Kerim bie shumë shembuj në këtë pikë, në këtë aspekt, u thot wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun kathir fama wahanu lima asabahum fi sabilillah. Të sa pejgamber me shokët e tyre thot kanë luftuar në rrugën e Allahut xhalla xhelalu. Edhe pse ishin thot të dobët dhe ishin pak. Mirë po thot nuk e humbën shpresën asnjëherë. Edhe pse abuton wa ma da'ufu wa mastakanu, nuk e humbën në shurshmërinë e Allahut dhe nuk u dobësuan asnjëherë. Por derisa thot ishte me Allahu me neve, dhe me thon nuk ka humbje. Subhanahu wallahu ma'as sabirin wallahu yuhibbu as-sabirin. Allah i don ata cilët janë sabërli. Gjithashtu Allah azza wa jall na tregon am kujton te ngjarja e Jakubit alayhis salam. Çka tha? Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi. Jakubi alayhis salam nuk e humbi pejgamberi Allahut. Pra ta pejgamberët e Allahut xhalla xhelalu janë më të diturit ndaj Allahut, ndaj madhështisë së tij dhe fuqisë së tij. Para mendo ti me të hub në diçka me vite. Cili prej njerëzve të rëndon mundet me besu se mundet me ekzistu ai gjon hala, ai sen. Ndërsa Jakubi alayhis salam thonte, o bitë mi, çunë dhe kërkon në Jusufin dhe vllaun e tij. Sa i është dikon. Wala tayasu dhe mos e humbni shpresën. Mir rauhillah. Pse? Thot për shkak se nuk e humb shpresën në mëshirën e Allahut dhe mundësinë e tij vetëm se një popull jo besimtar. Yadhan billah. Pra ta dhe, në thamë se dëshpruarit lidhet ngushtë me besimin. Dhe nuk e humb shpresën plotësisht, vetëm si një popull jo besimtari yadhan billah. Dhe kemi shumë ajete të tillë ku Allah subhanahu wa taala, do të thonë e ka bën jo të vyshme, jo të dashur, jo të mirë, jo të pranuar, jo të pëlqyeshme këtë gjë, kupton? Përkundrazi apo kupton e kanë nënçmuar këtë gjë që besimtarit nuk i takon një gjë e tillë. Si duhet na përgjithësi për mos mu vonuat shumë, si duhet na me shërua çështjen e dëshpërimit. Për shkak se dëshpërimi të nderuar është një element natyrale të njerëzit. Për ata edhe Allah azza wa jall kur e ka prunë dhe ka thënë në Kur'anin e Kerim, dhe e ka nënçmuar një gjë të tillë dhe na ka bën neve që mos me ranë tan do të thotë se kjo një gjë gjibillie, është natyrale të njerëzit, zemrat e njerëzit. E besimtari është ai i cili e lufton këtë gjë. Por kjo është sikur me kojsa për ego apo. Tamam? Për shembull për gjona të këqija yadhan billah. Hasedi për shembull.
Hasedi është element negativ që Islami ka urry. Ama të njëjtën kohë gjinet në zemrat e njerëzve. Lakmia për dunjë. Këta Allah azza xhela nuk e ka lejuar, kupton. Mirë, po jo gjinet në zemrat e njerëzve. Urrejtja e njerëzve, smira ndaj njëri tjetrit. E kështu me radhë, mendjemasia. Këto këtë janë të rrezikshme smundje të zemrave. E njëjta është edhe jesi. Edhe humbja e shpresës, dëshpërimi pra. Mirë, po Allah azza xhela ne ka dhënë neve ilaçin se si na duhet me shëru këtë gjë, si duhet na mu përballu me këtë gjë. Cilet janë elementet? Kanë thonë njëna prej tyre është ta'miqul iman bil qada'i wal qadar. Bi mafhumihi sahih. Thot na duhet me thellu besimin në qadan, në caktimin dhe kaderin e Allah subhanahu wa taala. Në kuptimin e saj të vërtet. Duhet me di se çdo sen është në dorën e Allahut xhalla fi'ala. Dhe na kjo është për besimit të besimtarit. E dyta është tanmiyatu thiqatu bin nafs. Duhet me zhvillu edhe edhe vetë besimin e kupton, vetë besimin besimtari. Jo mu dorëzu para çdo sfide. Por derisa ti në thellësinë tonë është besimin e kaderin e Allahut dhe caktimin e tij dhe thu se çdo sen është me kaderin e atij dhe nuk mund me bën dikush mund i dam apo kupton apo një sprov mund me mra vetëm se me caktimin dhe urësinë e Allahut subhanahu wa taala. Një e dyta, na tash nuk e kemi obligim tash me ju dorëzue apo kupton sfidave. Jo. Muslimoni duhet mu mundu tash me marr shkaqe dhe sebepet për më mirë. E këtu duhet me pas, nuk duhet më dorëzu. Sebepet halal. Mënyrat se si besimtari duhet mi të i kaluar sfidat. Por ata thot duhet me zhvillu besueshmërinë e vetvete. Me pas vetë besim në vetvete në mënyrë që besimtarit i marrë apo ti marrë në dorë dhe me thonë timonin e përgjithësive. Sepse në qoftë se ti të godet një gjë të tilla ku do të miha dorëzosh. Dorëzimi kjo nuk është kaq e thjeshtë të nderuar, për shkak se ki përgjithësi, ki familje. Kështu që do të thonë, nëse ti i dorëzosh sfidave apo do atëherë do të pësojnë të gjithë ato që Allah ti kalon në përgjithësinë tonë. E treta është el-yaqinu bil qudrati ala at-taghyir ila al-afdal fi kulli janab bil-haya. Me pas gjithashtu bindje e fuqisë apo kupton se për ndryshim. Se ka mundësi me lejnë Allah xhalla xhelaluhu në përmes përpjekjeve që ka i banë besimtari, ka mundësi me ndryshu. Qoftë si aspekt, si gjendja kupton personale, si individ, apo si shoqëri. Për shembull, nëse marrim një shembull tash kupton umetin në këto vende tona, cilën jemi duke kalu. Edhe tash a duhet na më dorëzu kësaj sfide, kësaj dobësie tash na sot si umet? Jo. Na duhet më quë edhe me e bon thot tonë. Na duhet më quë edhe me leviz atë sa kena na mundësi. Duhet më mundu me marrë sebepet për me ndryshu e gjendjen në të mirë. Wallahi, për shembull në tash ka hi sfida edhe deri të çështja personale dhe familjare. Unë po ndëgjoj shumë prindër ku thoni unë vallahi kum ngrit durt më pi fëmijëve mi. S'ka mundësi më mi edukue. S'ka mundësi mi anal telefonat. S'ka mundësi më mi urdhnu diçka apo mi amajt një program apo kupton. S'ka mundësi, nuk ndëgjojnë më. Edhe i ka ngrit durt. Kjo nuk është rrezikshme, kjo s'ban. Besimtari nuk guxon derisa ai frymon, nuk guxon që ti hek të ngritet dorën apo kupton nga ndryshimi për të mirë. Qoftë apo në familje, qoftë në shoqëri, qoftë në vetveten tonë. Mundohu deri në pikën e fundit që të bash ndryshim për shkak se Allahu është ai i cili ndryshon. Ti vetëm merri sebepet. Qira'atu qisasul anbiya'i was-salihin alladhina ghayrahum Allahu bihim wajh al-haya. Edhe ti është mirë që të lexoj besimtari çka? Që të lexoj thot tregimet e pejgamberëve të Allah se si Allah azza në përmes tyre ka ndryshuar gjendjen historike. Ti merr çdo pejgamber të Allah subhanahu wa taala se ka ndryshuar. Nëse marr Nuhun alayhis salam, si e ndryshoi nëpërmes një njeri, çka u përgënjeshtru dhe u quajt budall, u quajt, domethënë i marr, u quajt apo ton shkretir ku ishin njerëzit ishin apo ton në vështirësi por uji thot ai në çka anije. Tamam? Aq i përgënjeshtruar nga populli i tij. Tamam? A ka heq dorë, s'ka heq dorë. Nuk ka heq dorë nga ndryshimi.
Allah Azza wa Jall ban për një persona ku të ndryshoj qasin këtë botën e fundosin e ujë dhe i morr nga gjitha llojet e krijesave të tij në anije për me lind pastaj a kupton një krimtari, dhe me thonë njerëzit me lind për së dyti dhe gjithë krijesat e Allah subhanahu wa taala. Pasi që i fundosit të tërë. Al-yaqinu bi anna al-istislam hal al-ya's. Dhe ta dim dhe të jemi të bindur se mu dorëzu është gjendje e dëshpërimit jedhen billah. Tamam? Edhe nuk ka kuni çfarë të arriture nëse na dorëzomu. Por ata kanë thonë, edhe plesh kanë thonë, badi hava thot lëvizje dhe badi hava mos rri. Pse? Se me lëvizje vijnë ndryshimet. Edhe atëherë kur nuk ka dobi hiç, kur nuk ka rezultat hiç, ti banet tonë. Ibrahimi a.s. kër e urdhoi Allah Azza wa Jall me ndrejt Qabën, apo? Tha, ja Ibrahim, tha, dil thiri njerëzit me arë me bo tawaf. Tha, ja Rabbel Alamin, tha, kum nin, tha njerëzit, tha mu. Tha, dil, tha, ti thiri njerëzit, unë jam përqu si zonit tanë deri të njerëzit. Të krijesat e Allah subhanahu wa taala. Mos mendo se ti ja na shkaluar, o i nderuar, sa do i dop që je. Sa do i dop që je. Pra ta lidhë me Allahun xhelle xhelalu o xhelle se nuk je i dopt. Nëse e nin vetin i dopt në familjen tonë, di sa Allahu është duke të mbikëqyrë. Kriti amanetin tanë. Kriti për kujtimin tanë. Nëse e nin ti i dopt vetën në shoqëri, krije amanetin tanë se ti je mbikëqyrën e Allah subhanahu wa taala. Allah nuk e çon mundin tanë hush në asnjë mënyrë. 950 vjet Nuhu alayhis salam boni thirrje, jo 95 vjet. Ha? As 95 muaj. Apo hijri 950 vite thiri në rrugën e Allah xhelle fiula. Rrugën e Allah xhelle xhelalu. Dhe nuk e humbi shpresën. Cilet janë shkaqet të cilët njerëzit bijnë thot në dëshpërim? Kanë thënë disa dietar, ka thonë qillatul ittiba' wa kathratul a'da. Zakonisht akuton kur zvoglohet numri i pasuesve të njerëzve në rrugën e Allah subhanahu wa taala. Numri besimtar. Edhe shumohen dhe bon shumimi i armiqve të Allah subhanahu wa taala. Këtu është natyrshëm që muslimani me muni si dëshpëruar, i lodh, i pafuqia kupton. Tamam? Kjo njëra nga shkaqet. Mirë, por na duhet me ditë se nuk guxon besimtari sa do që të kanosat rreziku për një gjë të tillë, nuk guxon që ti dorëzohesh. Pse? Se ne kemi fjalën e Allahut. Çfarë thot Allah xhalla xhelaluhu? Afalam ya'asi alladhina amanu an law yasha'u Allahu la hada an-nasa jami'an. A mendon thot njerëzit që të bijnë dëshpërim apo kupton? Pse njerëzit nuk po hin islam të gjithë? Kjo është dëshira e Allahut. Allahu ka dashur të jesin një gjë të tillë kështu. Allahu zon ka don dhe e lën rrugën jashtë udhëzimit ka don subhanahu wa taala. Ka thonë dyta është istimrarul mihna wa ta'akhkhur an-nasr. Shkaku i dytë që ka njerëzit i çon deri te humbja e shpresës është vazhdueshmëria e provës, e gjendjes keqe, a kupton dhe vonimi i fitores. Sikur që për shumë ja kupton na ummetin sot, ndërsa Allah zë çka tha, hatta idha stay'asa ar-rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna. Derisa kësi gjendje ka pas të nderuar dhe te pejgamberët e Allahut. Allah pe përshkruan një gjendje derisa gati tha edhe pejgamberët tha nuk e humbën shpresën. Kur menduan se mo na krediti jon, fuqia jon nuk rri. Atëherë thot fitorja nga ana Allah subhanahu wa taala. Ndërhirja e Allah xhelle fi'ula fa nujji man nasha, edhe na thot na e kena shpëtu ka don nga krijesat e Allah subhanahu wa taala. Dhe e treta të nderuar hamendësia. Çfarë do të thot hamendësia? Hamendësia do të thot që ti të luhatësh nga mbrejna dhe të thosh se valla kupton armiqt janë të fuqishëm. Atë çka e posedojnë armiqt na nuk e kemi. Nga artilleria, nga numri, nga fuqia, nga armja, nga ana mediatike. Tamam? Edhe ti kur të nisin këto televizin brendësien tonë apo kupton vetëm se ta godet zemrën tonë plagështia e dëshpërimit, ja dhan billah. Këto janë shkaqet. Këto tre shkaqe
kryesore që e çojnë besimtarin deri te dëshpërimi, po na thamë këto janë vetëm kanosje, ndërsa besimtarit nuk i takon që ti pranon këto për shkak se na e kemi apkuton e kemi në librin e Allahut azza wa jall. Si na mujmë këtë fundit hamendësi na apkuton me i replikua? Si mujmë me thonë se apkuton këtë hamendësi kur na kanoset në zemrën tonë, si na mujmë na me largu? Thotë e para është që të mendojmë se enel quwwata wal izzata bi yadillahi jamia. Që të mendojmë se fuqia dhe krenaria e plot është në dorën e Allahut. Por edhe ajo fuqi që ka posedojnë pala tjetër dhe jo muslimanët, tamam, ajo është me nëndinë e Allahut dhe është në dorën e Allahut xhalla fiula. Sigur që është dobësia jonë, dorën e Allahut xhalla fiula. Allah ka thënë: "Wa man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jamia." Kush dëshiron krenaria e tërë takon Allahu xhalla fiula. Allah ka thënë: "Walillahi al-izzatu wa lirasuli wa lilmu'minin." Dhe krenaria i takon Allahut, të dërguarit të tij dhe besimtarëve. Apo derisa jeti besimtar, Allah nuk ka me të nënshmu. E dyta kanë thonë anë nasr minhu subhanahu wa biyadihi wahde. Që duhet me mendu se fitoria është nga Allahu azza wa jall i vetëm subhanahu wa taala. Ndërsa na vetëm i marrmi se vepet. Atësa kemi mundësin. Për ata Allah azza wa jall që thotë: "Wa man nasru illa min indillahi al-azizil hakim." Dhe nuk është fitore vetëm se nga ana Allahu xhalla fiula. Thot Allahu: "In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." Nëse ndihmoni ju Allahun, pra ndihmoni fen e tij, Allah do të ndihmon pastaj juve. Dhe e treta thot: "La yasih al-ightirar bi quwwati al-a'da." Pse? Fa innahum wa in kanu mujtami'in fi dhahir al-amr fa haqiqatuhum ghayr dhalik. Thot mos ta mashtron neve aputon ona apo mos ta mashtron neve fuqia e armiqve të islamit. Pse? Po shkak se thot edhe pse thot ato dokën thot bashk në të jashtëmën e tyre, thot ato në brendësinë e kanë qarë dhe me thonë dhe janë të përqarë me zvejtë. Që thot Allah azza jall: "Tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta." Ba'suhum shadid. Thot gjendja mes tyre është shumë e egër. Gjendja mes tyre është shumë e egër. Ju mendoni se ato janë bashkë ndërsa zemrat e tyre janë të përqara. A e dim ti se vetëm nëse i marrmi vetëm jehudët, mes tyre fraksionet e tyre kanë armiqësi mes vete, dhe me thonë që menja nuk të merë. Nëse i marrmi të krishterët, gjithashtu Allah azza wa jall ka bon që ortodoksët dhe krishterët kanë armiqësi deri në kiamet. Që janë grupet, dindarjet më të mëdha në krishterizëm, më kupton që kanë ndodhur edhe kanë armiqësi të madhe mes vetë. Derisa mundohen apo kupton me në fakt me çparbonjën atë tjetër. Dërsa na mendojmë se këtë janë me një, ata kanë përçarje mes vetë. Por ata më kupton thot na në këtë mënyrë thot na çka e replikojmë kur ta vjen apo kupton kur ta vjen një gjë e tillë në zemrat e tona. Allah thot çka thot në Kur'anin e Kerim: "O yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin." Ato thot bojnë kurtha ndërsa Allah ja u kthen kurthat atyre në formën më të mirë. Dhe këto janë të nderuar disa ajete dhe disa hadithe mbi këtë tematik. Ku kjo temë është e gjonë, mirë po sa do pak me hudh dritë mbi këtë çështje që besimtarët mos ta humbin shpresën në kudretin e Allahu xhalla xhelaluhu, në Allah, në fuqinë e tij absolute, se gjendjen e cilën e kalojnë besimtarët si individ dhe gjendjen e cilën e takon ummeti si shoqëria kupton, ndoshta kupton jemi të anashkaluar asesi. Allahu azza wa jall gjëse ndodh me urtësinë e tij subhanahu wa taala. Bartja amanetit të Allahut ka përgjegjësi. Dhe nuk mund Allah azza wa jall më ia sjell një gjenerata kupton të papjekur. Të ngritur me iman, me dituri, me njohuri dhe me fuqi. Për ta kupton këto keq që ndodhin, ban që Allah nëpërmes saj të vinë gjeneratat më të fuqishme, më të mira, më të pjekura, ku lutim Allahun xhalla xhelalu që neve mos ta i humba buton dhe gjithë atyre që mundohen me vënë sa do pak një tull të ndihmimit të Islamit dhe fjalës Allahu xhalla xhelalu, që mos t'ja humb se vapin pra. Edhe nëse nesër vjen dhe kthej fuqia e Islamit dhe muslimanëve, na nuk do të jemi ndoshta gjalla kupton, por na të kemi hise në atë fitore, në atë madhështitë e Islamit, në atë dobi çka do t'ja bëjnë njerëzimit dhe këtij globi. Për ata kupton sa do
mos e humb shpresën. Pse? Se e merr shpërblimin e gjithë atyre të cilët veprojnë me Islam nesër. A e din ti se këtë ummeti prej Ebu Bekrit, që njeriu i parë që e ka pranuar Islamin, deri te njeri i fundit para në kataklizëm, në kiamet, këtë që ka veprojnë me Islam dhe udhëzohen dhe bojnë ibadet dhe afrohen te Allahu, se vapin, po ju paksu atyre, i shkojnë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Se ai ishte njeriu i parë që e thirrë njerëzimin e din. Pastaj gjithë atyre të cilët netën me pejgamberin dhe ndihmuan sallallahu alaihi wasallam dhe sakrifikuan për këtë din. Dhe pastaj zinxhiri deri në ditët e tona, ata të cilët e bartin këtë amanet dhe mundohen dhe sakrifikohen dhe nënçmohen, a kupton, për fjalën e Allahut, për dinin e Allahut xhelle xhelaluhu, pra e marrin shpërblimin e atyre të cilët vinë për mas. Kjo është i mençur. Për ta thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të ketë njerëz ditë në kiametit që do të habiten me sevapet e tyre. Çfarë thot? Thot ja Rabbel Alamin kam bë pak. Kam bë pak. Thot ka janë gjithë të vepra, gjithë të kodra me vepra të mira, ka thonë, për shkak se ka uzuar njerëzit, je bo se bepti njerëzit me konë rrugën e Allahu xhelle fi'ula. Tamam? Për ata kontribuo se vallahi, billahi, kjo din është i garantuar. Ki Kurani Kerim është i garantuar. Na si kontribuum, feja Allah të ka me shku në vend. Po na duke kontribu na fitojmë për vetvetet e tona, në dunjë dhe në akhirat. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين. Allah shpërblet për ndëgjimin inshallah. Gjëratën tjetër do të flasim bi idhnillah për shpresën. Pozita e saj dhe në fen e Allah subhanahu wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.